Përshëndetje të nderuar teleshikues të Drita Televizionit, jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Mbledhja e Këshillit Bashkiak të Tiranës u zhvillua me debate mes këshilltarëve të opozitës dhe kryebashkiakut Erjon Veliaj. Këshilltarët e opozitës kundërshtuan vendimin për një fond shtesë për 6 milion eurosh për inceneratorin e Tiranës. Pas përfundimit të mbledhjes, këshilltarët e opozitës në një deklaratë për mediat thanë se Këshilli Bashkiak vendosi 6 milion euro të tjera në dispozicion inceneratorit të Tiranës. Këshilli Bashkiak i Tiranës ka miratuar vendimin për të dhënë fonde shtesë për inceneratorin e Sharrës, në një kohë që SPA ka sekuestruar pronën dhe po hetojnë zyrtarët që u përfshinë në grabitjen e fondeve shtetërore. Këshilltarët e majit e miratuan këtë akt pa bërë asnjë reagim. Një grup i këshilltarëve të opozitës kanë hedhur një ser akuzash ndaj kreut të Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në përfundim të mbledhjes së Këshillit Bashkiak. Kujtoj që inceneratori është në sekuestro. Sekuestro nga SPA-ku, sekuestro nga gjykata. Dhe si e tillë, deri sot Këshilli Bashkiak në fakt nuk ishte dhënë kur një miratim për inceneratorët. Kanë kalu të gjitha me firmë vetëm të kryetarit të bashkisë, cili ka marrë dhe kompetencat e kryetarëve të bashkisë të qarku Tiranë. Ka firmosur dhe për ta, që në fillim, Këshilli Bashkiak nuk është prej kur. Por sot, Këshilli Bashkiak i vendosi 6 milion euro të tjera në dispozicion inceneratorit i cili është aktualisht në sekuestër. Aktualisht nën formë i hetuar për korrupsion. I pyetëm sa metra do jepni. Nuk morën për. Sa kohë do jepni? Është pyetur në komision çështjeve ligjore. Nuk morën për. To janë ato pikat e rëndësishme për të cilët janë thirrur dhe janë votuar dhe përfaqësojnë Këshilli Bashkiak, por dhe kryetari i bashkisë. Për këto gjëra duhet i përgjigjen njerëzve. Ku çojnë paratë e njerëzve dhe ku çojnë tokën e përbashkët, tokën publike të Tiranës. Kujt ja japin? Pse ja japin? Çfarë përfitojnë qytetarët prej saj? Asnjë nga këto s'mori përgjigje, patjetër si opozitë gjithë votuam kundër tyre. Me vendimin e tij personal, me përgjegjësinë e tij personale, vendos t'i heqë nga xhepi parave të qytetarëve të Tiranës për t'ia çuar përsëri inceneratorit të Tiranës. Erjon Veliaj sot në kundërshtim me ligjin i heq nga buxheti i Bashkisë Tiranës arsimit, kopshteve dhe çerreve dhe ia çon 6 milion euro inceneratorit të Tiranës, i cili është i sekuestruar nga SPAK, i cili nuk ekziston, pra nuk ka pajisje incenerimi, por to para i duhen Erjon Velis për të vazhduar hajdutrin, për të vazhduar vjedhjen dhe për të mbushur xhepat e tij me taksat e qytetarëve të Tiranës. Është absurde se si dhe në sekuestro nga SPAK. Këshilltarët e opozitës i bën thirrje prefektit të Tiranës që të mos i miratoj vendimet. Ish kryeministri Sali Berisha thot se kreu i qeverisë Edi Rama po bën një betejë të paimagjinueshme për t'i marrë mandatin kryetarit të zgjedhur të Bashkisë Himarës Fredi Beleri. Deklarata u bën gjatë një takimi me kryetar të zgjedhur të bashkive. Grupimi i ri themelimit me nëkryes Sali Berishën krijuan shoqatën e të zgjedhurve vendor si një oponencë ndaj organizimit ku bëjnë pjesë bashkiakët e majt. Sipas kryeministrit, vendimi vjen si domosdoshmëri ndërsa të votuarit e djathtës në 14 maj, i cilësoi si misionar të rivendosjes së pluralizmit politik. Goditjen e mshirës, qeverisë vendore ja dha bojkoti i Partisë Demokratike, e cila lëshoi çdo pozicion dhe bëri të mundur vendosin e plot totalet monizmit në qeverisjen vendore. Në këtë kontekst, të zgjedhurit vendor të Partisë Demokratike, të opozitës, janë misionar, sepse ata rivendosen pas vitit 1992, ku bën zgjedhjet e para për qeverinë vendore, të punonin me përkushtim për programin më të mirë të bashkisë tuaj, të qarkut tuaj. Zgjedhjet po vinë, dy vite. Partia Demokratike do paraqitet në këto zgjedhje me programin e saj më të mirë. Por ky program do jetë më i mirë atë kur të shpreh interesat reale, kërkesat dhe nevojat reale të zgjedhësve shqiptar aty ku jetojnë. Akuzat e Berishës nuk munguan edhe gjatë fjalës së sotme, ku akuzoi Veliajin se ka dërguar fonde për arsimin në inceneratorin e Tiranës. Ka një kryetar bashkie në Europë apo në botë që të mashtroj qytetar se ka mjell 1 milion pemë? A ka një kryetar bashkie që të zgjesoj parlamentin, këshillin bashkiak dhe të firmos
për t'ja akorduar 90 milion euro si përmarjes së ti de facto, kurse në letra Zoto Mertiri. A ka një kryetar bashkije që ndërton shkolla me një çmim 8-10 herë mbi standardin europian të ndërtimit të një shkolle? Unë po marrë këte, po mos është me i Sako është po kaq me katare, po thuj. Sako po i largon drejtora se do i arrestohen. Njëri mas tjetë gjersa shkoj dhe vetë me ta. Isha u ka dhënë porositë të zgjedhurve vendor, ku u kërkoj që të bashkëpunojnë me qeverinë vendore në interes të zgjedhësve, por theksoj se duhet të denoncojnë rasizmin dhe diskriminimin e këtij pushteti. Për interesat e zgjedhësve, ne sigurisht do bashkëpunojmë për mënyrën më transparente. Do e denoncojmë racizmin e kësaj qeveri dhe diskriminimin që u bën zonave të tëra. Ndërkaq, burgosjen e Fredi Belerit kreu i rithemelimit e cilësoj si një betejë të Ramës për të vendosur në krye të imarës Partinë Socialiste, duke shtuar se ai nuk po blinte vota. Kryeministri Edi Rama përmes një postimi në rrjetin social Facebook ka uruar ish kryeministrin Fatos Nano për 71 vjetorin e tij. Në reagimin e tij Rama shkruan se Nano mbajti timonin e Partisë Socialiste 98 pjeta për pjeta dhe pa diskutim është e tija në radhë më të parë merita që Partia Socialiste nuk lëvizi asnjë moment nga graviteti interesit kombëtar. Për 71 vjetorin e ish liderit të Partisë Socialiste Fatos Nanos nuk munguan urimet për fshirtje të kryeministrit Edi Rama. Me foton ku i shkreu i sëmajtës kishte dal nga burgu në vitin 1997, në një postim të gjatë në Facebook Rama tha si ishte Nano ai që i dha një fërmarje të rritëmajtëve pas rrëzimit të sistemit. Ishte pikërisht profili jo skematik i Fatos Nanos që i dha ati skeptin e sëmajtës së porsa lindur pas varrimit të Partisë së Punës dhe mënyra e tij jo dogmatike e kombinuar me burgosjen absurde që e pagëzoi si lider të pakonkurrueshëm të socialistëve, i dha Partisë Socialiste një frymarrje të re dhe një perspektivë si forcë e parë në rrugën e përpjekjes të politikës shqiptare. Në shkrimin e tij solli në vëmendje edhe marrëdhëniet përgjatë viteve. Historia e marrëdhënies son të zhvilluar mes ekstremesh nga birësimi në familjen socialiste me bekimin e Fatosit deri tek vrasja e babait për marrjen e skeptrit të ri dihet përgjithsisht. Ndërkaq lideri aktual i Partisë Socialiste përmendi dhe marrëdhëniet mira aktuale me Fatos Nanon. Marrëdhënia mes nesh ushqehet shëndetshëm me një komunikim miqësor ku e kuptojmë njëri tjetrin në ajër, sepse prej kohësh tani më flasim si shoferi i turnit të parë me shoferin e turnit të dytë në të njëjtën makinë. Ish-kryeministri Fatos Nano feston këtë të shtunë 71 vjetorin e tij të lindjes. Ish-kryeministri po kalon ditë të vështira në spital për shkak të komplikacioneve shëndetësore në mushkëri që ka nisur që në periudhën e COVID-19. Prej 29 gushtit ai ndodhet i shtruar në një spital privat në kryeqytet, por fatmirësisht është jashtë rrezikut për jetën. Partia Demokratike e denoncoi një tjetër skandal të mazhorancës. Shefi i organizimit në Partinë Demokratike Klevis Balliu tha se djali Blendi Gonxhës ka fituar 200.000 dollar kur në regjistrin tregtar nuk deklarohet asgjë. Balliu kërkoi nisjen e hetimeve për Blendi Gonxhën, drejtorin e përgjithshëm të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve për Transportin Rrugor. Kompleksi që u ndërtua si rezidencë mbretërore u shndrua në pallati i brigadave dhe në fund rezidencë qeveritare tani do të bëhet belvederia e oligarkëve. Qeveria ka vendosur në mënyra s'pak transparente, madje sekrete, që të kalojnë në menaxhim privat për 20 vjet një pasuri publike, duke imituar si modelin e koncesionit të Butrintit, ashtu edhe shkeljen dhe palishmërinë e tij, qeveria nuk ndalet në marrëzim për të urryer çdo gjë publike dhe në babzin për të fituar personalisht nga çdo aset i përbashkët kombëtar. Partia Demokratike thekson fort se nuk ka në botë një model të tillë të lizingut të pasurive publike. Dhe kjo është një shpikje e Ramës, e cila kënaq egon pseudoartistike të tij dhe rrethin e ngushtë të përfituesve. Kur vjen puna te pasurit që janë të tyre dhe për të cilat u takon mendimi dhe vendimi, ai i shpërndan si pas oreksit dhe në fshetësi. Partia Demokratike i kërkon publikut të mos bjerë pre e kurthit të propagandës se pallati po hapet për njerëzit. Pyetjet janë dhe mbeten. Pse pa konsult, pse me procedurat të fsheta, kush do jenë menaxhuesit dhe a janë të përfshirë të dyshuarit e zakonshëm në këtë projekt që ngjan si asgjë më pak se afera korruptive e radhës. I
Ish kryebashkiaku i Bulqizës Lefter Radha dërgohet në gjyq bashkë me 12 persona të tjerë të arrestuar për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre. SPAK mbylli hetimet dhe u njoftoi akuzat ish kryebashkiaku dhe të akuzuarve të tjerë për tendrin për rehabilitimin e rrjetit të ushqyesit në një lagje të Bulqizës. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimin për ish kryebashkiakun e Bulqizës Lefter Radha dhe 12 zyrtarë të bashkisë që akuzohen për korrupsion dhe abuzim me tenderët publik. Bashkë me Allën të arrestuar janë dhe nënkryetarja Enkeli Dalleshi dhe 12 të tjerë që janë identifikuar si Rubin Kola, Erjon Isaku, Leonard Daci, Arsen Gjoka, Kujtim Zoku, Denis Gjoli, Rasim Daci, Dalo Gazidedja, Qif Konesha, Kastrioti Ibrahimaj, Ana Nishku, Enkeli Dalleshi. Këta zyrtarë në bashkëpunim me njëri tjetrin dyshohet se kanë kryer primet të paligjshme në dhënien e një tenderi me vlerë 3 milion euro për ndërtimin e një ujësillsi në qytetin e Bulqizës. Nga hetimet ka rezultuar se Alla ka favorizuar dy kompanit, Eglat SHPK dhe BIS SHPK, të bashkuara në një të vetme për të fituar tenderin me një afat 10 mujor. Në gjykatën e Tiranës, Vlorës dhe Korçës u zhvillua një seancë maraton për të arrestuarit operacionit antidrog Tempulli. Gjykata e Tiranës dha vendimin në lidhje me 61 të arrestuarit, ku për 58 persona u la masa e sigurisë arrest me burg, ndërsa për 3 të tjerë është ndryshuar masa. Ndërkohë, në gjykatën e Vlorës u mor vendimi për 10 nga të 69 të arrestuarit, ndërsa në gjykatën e Korçës për 10 persona u caktua masa e sigurisë arrest me burg. Në gjykatën e Tiranës, Vlorës dhe Korçës u zhvillua një seancë maraton për të arrestuar të operacionit antidrog Tempulli. Në datën 16 shtator, gjykata e Tiranës dha vendimin në lidhje me 61 të arrestuarit gjatë operacionit Tempulli, ku sipas informacioneve mësohet se masa e sigurisë ka ndryshuar vetëm për 3 prej tyre që janë arrestuar duke kaluar nga arrest shtëpie në detyrim paraqitje, ndërsa për 50 tjetër tjerët është lënë masa e sigurisë arrest me burg. Ndërkohë, paralelisht u zhvillua seanca dhe në qytetin e Vlorës për 10 persona nga 69 të arrestuarit. Pas përfundimit të seancës, avokati Edmond Dema në një deklaratë për mediat bëri të ditur se asnjë nga të arrestuarit nuk ka pranuar akuzat. Për të 10 kërkesat që kishte bërë prokuroria sot në gjykat, se 10 persona ishin nga ata që qenë me urdhër ndalimi, u vendos që vlefsimi ligjshëm i ndalimit dhe absolutisht asnjëri si pranon akuzat, janë përdorues se e kanë pranuar. Kështu e gjykuan gjykata. Ne jemi detyruar do ankimojmë atë për të ndjekur dhe për mbrojtur drejtat e pandehurve. Ndërkohë, në gjykatën e Korçës dolën para togave të zeza 10 nga të 26 arrestuarit, për të cilët u caktua masa e sigurisë arrest me burg. Të arrestuarit në 5 qarqe janë pjesë e 7 grupeve që merreshin me shpërndarjen e kokainës, heroinës dhe kanabisit në kryeqytet. Mësohet se mes të arrestuarve ishin 5 femra, ku për 2 prej tyre u vendos masa e sigurisë detyrim paraqitje, ndërsa për 3 të tjera masa e sigurisë arrest shtëpie, ndërsa për 71 vjeçarin u vendos masa e sigurisë arrest në shtëpi. 23 grupe kriminale u shkatruan në mega operacionin e zhvilluar në 5 qarqe të ndryshme të vendit, Tiranë, Durrës, Korçë, Vlorë dhe Elbasan, kundër shpërndarësve të lëndëve narkotike në shkolla dhe lokale. Ndërkohë, kujtojmë se në total në të gjithë vendin janë lëshuar 296 masa arresti, nga të cilat 112 vetëm në Tiranë. Policia në kryeqytet ekzekutoi 90 prej tyre, ndërsa të tjerët janë ende në kërkim. E cëmëtime të tjera informacione, 3 oficerë u arrestuan në flagrancë nga Agjencia e Mbikëqyrjes Policore për shpërdorim detyre, falsifikim dokumentesh e korrupsion pasiv në Vlorë. U arrestua Eldo Shyti e Granit Nuraj, ndërsa në Fier Klisman Qela, a më përbëri të ditur se ishin dy holandeze ata që kallëzuan dy efektivët e Vlorës, Shyti e Nuraj, me detyrë trupa shërbimi në forcën e posaçme Shqiponja në policinë e Vlorës.
Agjencia e mbikëqyrjes policore ka finalizuar 2 procedime penale dhe ka arrestuar 3 oficer policie si të dyshuar për korrupsion dhe shpërdorim detyre. Të arrestuarit janë 2 inspektor të policisë në Vlorë, Eldon Shyti dhe Granit Hunuraj, ndërsa në Fier është arrestuar Klis Mancela. Arrestimi në Vlorë u krye pas kallëzimit të marrë nga 2 shtetas holandez të cilët pas ditën e 15 shtatorit janë ndaluar në qytetin e Vlorës për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor. Oficerët e policisë, duke shpërdoruar detyrën si dhe duke falsifikuar 2 procese verbale të shkeljes administrative, dyshohen se kanë përfituar një shumë prej 30.000 lekësh me preteksin se do të kryenin pagesën e gjobës dhe si kanë favorizuar duke mos i pezulluar lejen e drejtimit, ndërsa në Fier Klis Mancela merr të rushfet për të mos gjubitur drejtuesit e automjeteve. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka përshëndetur operacionin e mbikëqyrjes policore që i ka çuar në 10 rastet e turpit të goditura në 8 javët e fundit. Sipas ministrit Balla, punojës të nivelit të parë, drejtues apo zbatues të dyshuar për shpërdorim detyre, korrupsion, vepra penale në fushën e narkotikëve, veprime arbitrare dhe çdo veprim tjetër të palishëm do të vijojë të përballen pa dallim dhe zero kompromis me shpërsinë e ligjit dhe vendosshmërinë e qeverisë dhe Ministrisë së Brendshme për të rritur një tjetër nivel studimin e shtetit të së drejtës dhe besimin tek qytetarët, tek policia e shtetit, thotë ministri Balla në reagimin e tij në rrjetin social Facebook. Qeveria parashikon të ndryshoj vitet që do t'u jepë në dispozicion ushtarakve të qëndrojnë të njëjtë në gradë. Drafti parashikon që deri në moshën 58 vjeçare ushtaraku duhet të ketë gradën nën kolonel në forcat e këmbërsërisë ose kapiten i rangut të dytë në ato detare. Qeveria parashikon të ndryshoj vite që do të jepen në dispozicion ushtarakve të qëndrojnë në të njëjtën gradë. Sipas dokumentit zyrtar, mosha do të shtyhet edhe me 3 vite. Projekt ligji është paraqitur prej Ministrisë së Mbrojtjes ku saktësohen të gjitha kushtet dhe kriteret për ushtarët aktiv të deri në gradën më të lartë. Drafti parashikon që deri në moshën 58 vjeç ushtaraku duhet të ketë gradën nën kolonel në forcat e këmbësorisë ose kapiten i rangut të dytë në ato detare. Ndërkaq zero porritjen e gradave dhe vlerësimet të ushtarakve do të përcaktohen vetëm me vendim të Këshillit të Ministrave, ndërkohë që propozimet do të bëhen nga Ministria e Mbrojtjes. Projektligji parashikon ndryshimet edhe tek rezervistët, ata do të qëndrojnë në gatishmëri deri në moshën 55 vjeçare për gradat nga ushtar deri tek nënoficerët, ndërsa për të tjerët deri në 60 vjeç. Gjithashtu kjo vlen edhe për personat që kanë dy shtetësi. Edhe personat të cilët nuk e kanë kryer shërbimin ushtarak, por që i plotësojnë kriteret e pranimit në shërbimin rezervist, titullohen dhe u jepet grada e parë ushtarake. Në rastet kur një ushtar rezervist humbet shtetësinë shqiptare apo dënohet me burg, nuk do të përfshihet në radhën e rezervistëve. Në rastet kur ushtari rezervist shmang detyrën e tij si stërvitje apo operacionet e forcave ushtarake, ai dënohet me gjob nga 10.000 deri në 50.000 lekë. Një prej të arrestuarve që pritet të njihet me masën e sigurisë është Delger Gjoni. Në hetimet ka rezultuar se ai është personi që siguronte kanabis me llampe nga Kanadaja. Në një dozë të lëndës ai shiste nga Kanadaja me postë deri në 300 euro. Elger Gjoni, një nga personat arrestuar në kuadër të operacionit Tempulli, është mbajtur për një kohë të gjatë në vëzhgim nga Antidroga e Tiranës pasi siguronte kanabis nga Kanadaja. E sillte në Shqipëri dhe më pas e shiste kryesisht në zonën e Unazës së Re dhe jo vetëm. Kanabisi ishte një cilësie të lartë dhe kishte efekte më të forta se kanabisi normal, për shkak se rritej me llampa të fuqishme në Kanada. Efektivët e policisë për arrestimin e Gjonit kanë bërë blerje të stimuluara pasi riu përdorte dhe rrjetet sociale si Instagram për të lidhur me klientët. Nga burgjimet rezultoi se një pako e vogël e lëndës që ai sillte nga Kanadaja me postë shkonte deri në 300 euro. Në burgjime ndër të tjera Elger Gjoni shfaqet duke komunikuar me një nga blerësit e identifikuar me emrin Enea, ky i fundit i kërkon një dozë droge. Blerësi madje i shpreh Gjonit se kanabisi është i fortë dhe nuk dëshiron që të vdesë dhe më pas bien dakord për një lloj tjetër lëndë narkotike. Pikërisht këto burgjime dhe komunikimet në Instagram janë shfrytzuar nga policia e Tiranës për ta arrestuar të rion. Një aksident tragjik u regjistrua mëngjesin e së shtunës në aksin rrugor Shën Rubik, ku përpasoi ndroi jetë efektivi i policisë mirëditës Gëzim Lazri dhe u plagos një malazez. Ngjarja ndodhi rreth orës 7:20 në rrugën e Kombit, ndërsa policia sqaron se ka qenë një manovër e gabuar e shtetasit malazez.
i cili drejtonte mjetin që ka shkaktuar aksidentin. Drejtuesi Malazez përplas me mjetin tip Benz që drejtoi nga viktima. Përplasja dy mjeteve rezultoi fatale për efektivin e policisë, i cili ishte duke u kthyer nga shërbimi për në banesën e tij. Shtetasi Malazez me iniciale MF ndodhet në spital dhe ndodhet rreth rrezikut për jetën, ndërkohë grupi hetimor vijon hetimet për zbardhjen e plotë të rrethanave dhe shkaku të aksidentit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 32 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare, 1 deri në 6 metër për sekond, në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 3 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 19 deri 31 gradë Celsius, Kukës 14 deri 24 gradë Celsius, Peshkopi 18 deri 28 gradë Celsius, Tiranë 19 deri 30 gradë Celsius, Durrës 21 deri 25 gradë Celsius, Kavaj 22 deri 25 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 32 gradë Celsius, Berat 20 deri 30 gradë Celsius, Korçë 14 deri 24 gradë Celsius, Vlorë 21 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 19 deri 30 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 26 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e diel parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 14 deri 25 gradë Celsius, Podujev 13 deri 24 gradë Celsius, Skënderaj 14 deri 26 gradë Celsius, Pej 16 deri 24 gradë Celsius, Prishtinë 15 deri 25 gradë Celsius, Gjakov 17 deri 27 gradë Celsius, Malishev 17 deri 26 gradë Celsius, Gjilan 14 deri 26 gradë Celsius, Ferizaj 15 deri 26 gradë Celsius, Kaçanik 15 deri 25 gradë Celsius, Prizren 17 deri 26 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë, drita televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.